Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Vendi ynë sot u ndikua nga kushte relativisht të paqëndrueshme atmosferike. Moti ka qenë me kthjellime si dhe zhvillime vranësirash të herpasershme deri të dhëndura. Në momentin e zhvillimit të vranësirave kemi patur dereshe shiu të dobta, kryesisht në formën e shtrëngatave dhe stuhive afat shkurtër. Era ka fryrë me drejtim nga verilindja dhe veriperëndimi me shpejtësi 1 deri në 8 metër për sekond dhe në brigjet detare të Adriatikut dhe Jonit era ka fituar shpejtësi deri në 15 metër për sekond, duke bërë që zimi të jetë i forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat u regjistruan me rënje në dy vlerat ekstremale duke u luhatur nga 12 deri në 30 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së mërkur, vendi ynë do të vijojë të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet me kthjellime si dhe zhvillime vranësirash të herpasershme deri të dhëndura. Në momentin e zhvillimit të vranësirave do të kemi rreshtje shiu të herpasershme me intensitet të ulët deri mesatar në formën e shtrëngatave dhe stuhive afat shkurtër. Era do të vijojë të fryjë nga verilindja dhe veriperëndimi me shpejtësi 1 deri në 10 metër për sekond dhe në brigjet detare dhe në zonat luginore, era do të fitojë shpejtësi dhe do të bëhet e fortë deri në 20 metër për sekond, kryesisht përgjatë detit jonë. Balzimi në dete do të jetë i forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat e ajrit do të vijojnë me rënje, duke u luhatur nga 10 gradë deri në 29 gradë Celsius në orët e mesditës. Përsa i përket gradishullit të Ballkanit, ai do të vijojë të ndikohet nga masa ajrore relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet me alternime vranësirash dhe kthjellime. Moti fillimisht parashikohet me kthjellime dhe alternime vranësirash dhe këto të fundit do të jenë në dëmbëllësim në orët e pasdites. Rreshtje shiu të herpasershme me intensitet mesatar dhe shtrëngata shiu. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa lindore dhe gradishulli iberik pritet të jenë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme. Moti do të jetë me vranësira të dhëndura si dhe rreshtje shiu me intensitet deri të lartë në formën e stuhive, kryesisht në ishujt e Spanjës, ku rreshtjet pritet të jenë në formën e rrebeshëve dhe stuhive. Pjesa tjetër e kontinentit parashikohet me mot kryesisht të kthjellët dhe alternime vranësira shkalimtare. Tu kemi përfunduar. Unë falenderoj për vëmendjen. Bashkë me ju takofshim.